Bravo. E di çfarë jam? Tituloj. Dhe shkoj drejt Hanës. Ana. Ana Nata. Bravo. Që ku përndaj është tërsi? Evi. Bravo. Tani, ja ku është? Shiko? Tu ke se për libri foto për qesh? Po kjo çfarë është? Makina. Bravo. Sa i mirë që je, të lumë. Mirë. Je shumë i mirë. Kjo makina është, di çfarë makina është? Kjo është makina që çon fëmijët në shkollë. Po tani çfarë do bëjmë? Lexoj. Oj po. Të pëlqen ju ta marrësh librin në shtëpi? Në shtëpi po. Bravo. Do ta shikosh vetë pastaj? Do ta shikosh me nana? Bravo. Si ke emrin? Egi. Egi. Ti je thjesht jo merë. Jo. Të pëlqen? Po. Je shumë i mirë, do të kanë shumë gjatë. Kanë. Faleminderit. Je fantastik. Faleminderit. Shikoj. Çfarë është? Tevel. Ti je fantastik. Ky është dielli, shumë mirë. Ja ku kemi diellin, shifë. Tevel. Ja ku është aty? Dhe të gjithë as një fjalë. Ja ca u është ka filluar. Shi papa. Tani ti do ta marrësh ti librin? Ta marrim. Po. Dhe bashkë me mamin do ta lexosh. Ja si më ona të tallë. Bravo. E pas ke nëna shumë të mirë. Nëna, të mirë. Zysh ka që nëna? Jo. E gi, pa. Shri pati. Nuk ka që shumë që të mirë. Thoj falim deri. No. Unë e kam emri Mirela. Mirela. Bravo. Do bëjmë shok? Fok, pa. Oh, do me. Falim deri shumë. Miru pafshë. Shumë falim deri. Miru pafshë. Shri pafshë. Shumë falim deri. Shumë falim deri.